Se televizionit syri për shëndetje. Teatër do të thot të jetosh seriozisht atë që njerëzit në jetën e përditshme e recitojnë keq. Kështu thot një aforizëm i vjetër, por unë sa të jam e lumtur që në emisionin Arte kam të ftuar zotin Jahja Shehu që është aktor. Faleminderit për prezencën, zoti Shehu. Faleminderit për ftesën. Cilat janë nxitjet e para që juve ju shtyn të shkonin në drasat e teatrit? Po, se cili fillim është i lezeqëm. Në kuptim qëfare njëriu e mendon pak kur të piqet. Unë kam startu në teatr si nëzënë si shkollës fillore. Në fakt, kemi startu unë dhe Hadiu. Mm-hmm. Ai ka qenë një 2 vjet para meje. Në fëmit, dhe më thonë në shfaqen, fëmit rrugës pallë, e pregatit të mazlëmorina në shkollën fillore të atëhershme Boje Lakçeviç. Aty thuhet një mendim, dhe më thonë, një herë po e thithë e pluhunin e skenës, zërë se mund shkputësh për e ati pluhuri. Edhe ne si duket e thithëm atë pluhur, edhe Hadiu, edhe unë, edhe vazhdum jetën teatrore, pastaj në teatrin amator e Mindoraku, Mirandolina u pregatit të prej si regjisor nga një jetishi, Hadiu e mur rolin kërësor, edhe kujtoj që ai ka qenë një trambolin që ti përcaktoj udhëtimin e ti jetësor në teatr. Gjithashtu edhe unë e mora në fakt më ofrun një rol epizodik në të ko. Pa të suksesa jo, e është një komedi lezeqme edhe pa të sukses bukur shumë në publik atëherë, sepse publiku ishte i etshëm për teatr, sidomos publiku gjakovar. Këto ishin vitet? Këto ishin vitet 65-66. Shumë të hershme. Atëherë, kur unë isha në shkollë të mesme, në gjimnaz, edhe Hadiu ishte në gjimnaz në atë kohë. Mirë, në qëfëse bëjmë një ndarje me thikë. Qëka kujtoni nga ose cila do t'ishte periuda kur keni luajtur si amator në skenë dhe si profesionist në skenë? Nga cila periudë? Po, në dihet dhe më thonë publikisht se teatri popullor i Gjakovës ka startu me 1 shtator 1977. Dhe më thonë deri prej gjatë e gjashit e deri në 77-shin kemi punu si amator, unë të pak të në. Kom punu si amator në teatr, amator e Mindoraku. E pastaj, me insistimin e Shani Palaskës, Gjevdet Liles, ishin ata një antartë një grupi në formim teatrit popullor në atë kohë. Me insistim të në, me gjithate pranova që të vazhdoj punës e unë juridiku në këmë më stu. Vendosa edhe unë që t'inkuadrohëm në teatr profesionistë. Rolet janë të panumër ta, sigurisht mund të kujtoni shumë nga ato role, por unë jam shumë e bindur se jeta juaj ka qenë e pandashme me Hadiun. Edhe së dhe tutje, edhe së dhe kësaj dite, Hadiun e këmë për zdo ditë, për zdo natë, për zdo momentë, afer, sepse në historiku në jetës sime, unë i kam edhe 2 vlasën tjerë, edhe 3 motër
tjera. Po, ne gjithë sytë e dashurin më të madhe e kemi pas, dhe më thonë gjithë, për Hadiun. Ka qenë njëri i jashtëzakonshëm. Ka qenë njëri i cili në çdo moment ka pas se çka të thotë. Në çdo moment për mu ka qenë udhërrëfys i aktivitetit tim në përgjithësi teatror. Bile-bile ta lidhi me çështjen e inkuadrimit tim në teatr profesionist, më pa thonë, ja jo, si duket, na unë e ti do të kemi luftë me zveti. Pse? Tha, po na dy vlazën, tha, mu inkuadru, tha, ti jurist, unë aktor profesionist. Aktor me ashtu, thash. Tha, do të kemi luftë, tha, unë do të kom luftë me të bu aktor. Dhe unë e poqesh, i thash, hadi. Sigurisht që unë vendosa me hinë teatr profesionist, si profesionist me punu tash, po me të vetëmin kusht, që ti të prish i pari e une pas të e gjithmonë. Është pak që ditëshme e mardhani e jonë me Hadin. Është që ditëshme për një arsye. Sepse Hadiun mas pak të e kom pas vla. Thasha dhe njëherë, për mu ka qenë një udhërrëfys i jetësime, teatrore, dhe ka kontribu shumë, shumë ka kontribu që unë t'jem kë që jam sot. Në qofë se e fotografojmë dramën epoka paragjyqit, një dramë epokale, keni luajtur të dy bashkë aty me një kast të madhe aktorësh, me një regjisor po ashtu shumë të madhe, një dramë që i ka rezistuar viteve. Çka mund të merrni disa cicërim, apo them, nga ajo dramë? Po tash, unë për veti e vej epokën paragjyqit, e vej në 5-6 dramat më të fuqishme që jenë kryu mrena për mrena dramaturgjisë kosovare, shqiptare. Bile-bile, në momente, mendoj se do t'i bëshe pa drejtësi ati teksti dramatik që e ka shkryu një njeri cili vërtet kalon gjurmë në dramaturgjin tonë shqiptare, kosovare, Krem Kreziu, cilin me shumë respekt e kujtoj, edhe më thënë të drejten epoka paragjyqit, kur t'i vej këto 5-6 drama matë mira të quj, prap ndel e para. Gjithësësi, ndele para. Pse? Për arsye se ato kohra, ajo periudhë, që edhe sot e kësaj dite, është shumë aktuale. Po është në aktuale në kuptim tjetër, e jo me armiqt, me ata cilt e patën zaptu vendin tonë, edhe cilt e cytën që nga kë vënd të lindin heroj e heroj edhe në fund të fitojnë një pavarësi, të fitojnë një liri, atë shumë të dëshirume, edhe si til aj tekst disi në mënyrë indirekte, po edhe direkte ndikon të vedia e shikusit, edhe e këthen për një kohë, e këthen në ato vuajtje të krerve, të quaj që ashtu Suleiman Bokshin, Abdul Frashërin, cilët janë dy personaje të përzgjedhuna, si them, të historisë kombit tonë. Dramë që të bënd të të vloj gjaku? Të vloj gjaku dhe të rjedhin lotë, njëjtën kohë.
Kalojmë për pak qaste të filmi. Keni luajtur disa role edhe në për filma, besa keni dhe realizuar si regjisor, si realizator. Po, jeta e aktorit ishte jetë cila nuk ja plotëson dëshirat aktorit ka të shkoj ajo jetë. Edhe unë në këtë mënyrë është jetën e aktorit. Kom luajt në teatër shumë role, për i tyne kom pas role kërësore, kom pas role dytësore, kom pas role epizodike, asniherë nuk kom përcaktu mundësin time për visë për role të mëdha ose role kërësore. Roli është rol. Roli është rol. Se siri, rol është një cobëz e shpirtit ton dhe jetës sate. Filmi, me gjithate, të ofron një qasje pak më ndryshe se sa në teatr. Qysh, se në film mund është me gabu 5 her edhe më këthy. 50 her, 50 her këthe esh. Ndërsa në teatr nuk ta falë publiku në qëfë se ti gabon. Edhe, për që ato është, edhe filmi është pak maj letë për të punu. Po edhe ndjenjat në film nuk jenë ato ndjenjat cilat njeriu i përjeton gjatë shfaqjes. Dhe i përqon. Dhe i përqon, sigurisht, në përmjet lojës, në përmjet. Po, të thëmë drejtën, Lill, unë mendoj që nuk ka aktor në botë të quaj, se botë është shumë e vogël, po është shumë e madhe, ka njerë, po, që e bon një dalim mes teatrit dhe filmit. Edhe unë personalisht i bashkangjitëm ati taborit të aktorëve të cilt teatrin e donë ma shumë se sa filmin. Me gjithse filmit bjen të ardhuna, si do mosën jashtë Kosovës, teatrit bjen famë, teatrit bjen jetë, teatrit bjen gjithë shka, qka është e bukur. Të ndalim pak tek të papriturat ose të surprizat që sjellin loja gjatë në drasat e teatrit. Sigurisht keni pasur momente kur keni haruar tekstin, mbase jeni habitur për çështje të ndryshme. Kupi din. Besoj se mund... Une të them drejtën disa herë gjatë rrugtimit tam teatror, më ka ndodhë që blokohet truni, edhe e haroj tekstin. Mirë po, kolegët e mi, gjithë mund të ishin, Jahja së më sytë tuti, se Jahja e din edhe me lujt mirë, edhe kur e di tekstin, po din edhe më smit rathu vetë vetën si aktor, edhe kur më ngel në herë. Më ka ndodhë disa herë. Dhe si një gjetur? Po, ajo është një aftësi si duket, cilën vesh demelat e përjetojnë edhe e kanë. Vërtet, nuk është ndjesi e keqe, e mirë, nuk është ndjesi e mirë, kur mirë po ndodhë, sepse na jemi njërë zgjallë, edhe nuk jemë sigurisht i vetmi i cili mund të ndodhë, dhe më thonë, një kapërcimi t'ilë. Në gjithve mund të ndodhën. Po, ka një herë, më kujtohet një moment kur me hadi une me trupën aktore të derisa luajshim dramën për Bajramcurin, hadi u lunë të Bajramcurin, edhe për një moment njeni prej aktorve kish më thonë, e kish tekstin, edhe sikur të binë të qjeli mbi tokë, ne nuk do të tërhiqemi. Edhe i thotë, edhe sikur toka të binë në qjelë, edhe hadia të ja plasë gazit, edhe ja plasë... Që si shte momenti fare për gaz? Edhe shkon hadia, ka këtë perden, ishë dikun, fshat dikun. Edhe ngre perden, të ke fsheli atë
Përfundoj sekuenca. Po janë momente që vërtet mund të ndodhin. Në një periudhë të jetës suaj që mund të apërjetoni keq në base në këto momente, por nuk e keni dalë shumë mirë me ish regjimin. Si u bo që ju ftuan biseda informative që queshin atëhere? Po kjo është një epok tjetër e jetësime. Kom pas të lashe buku shumë disa herë me shërbimin atëhershëm, dhe më thonë, disa herë jem marrë në pyetje, disa herë jem maltretu ka pak. Po për cilat arsye, një aktor... E tash, unë për pas aktrimit, kom përgatit edhe një katër shfaqe, kom si regji, dhe më thonë. Një ndërto ishte rinia paragjyqit. Edhe ata cilt të cilt u silshin rrëth teatrit, edhe vish me ata syt e vet, edhe me ata bloqet e veta, shënonin kaj qka shishin, dhe më thonë, në ishim të për cjellun. Rinia paragjyqit, ju boni për shtypje, se unë kinëse, e kom bo propagandë në përmjet të asaj qfaqje për në rëzgjimin e rinis, son kundër rëzgjimit. Në fakt, kishe dhe asi elemente, edhe ato elemente i kisha fut në loj me qëllimin më të madhin, për arsy se teatri nuk është hajgare në ato momente, teatri nuk e kryin mision në vetë në qoftë se nuk e dridh zemrën ati që vjen mi po. Edhe të njësë për këti koncepti, disa momente i kom pasë vërtet të që nuk i kanë shku për shtatin atë ko rëzimit. Edhe vjen, ka qenë i vuka këtu, vukë Filipovi, jo, ja pas në rrua dhe më bjemnin, a i fliste Shqipë, u knaqëshim me ta, në fakt, a i përshjelke ish a i cili i përshjel gjitha shënimet e gjitha mendimet e ti në sekretariat në atë ko. Edhe vinëm marrin. Në fakt, është gjallë a i zëtnia i cili me një fiqë u cilke në për Gjakov, punëtori i shërbimit informativ, dhe a i po vjenë, po më thëta, vi që e 2-3 pyjtje për kemi qef me ardhë, ti që ku kam kerin, të është me këndë. Me uja, të është. Une me ikë me në sekundë, të është edhe ti me ty me hypen kërë atë film, bashkështu, atë film nuk e kipa. Shko ti, une vi. Edhe kjo shkova në sekretariat, hina pak në maqinë tëne, nuk më maltretun shumë, i dhash ato argumentet e mija, ta shfaqje a shfaqje, u deshke edhe, dhe më thonë, me manevru në atë kohë, edhe mëlshun. Hala ishin djemë tonë, Gjakovës, po edhe këtë që merke ishte i Gjakovës. Nuk është mirë mi përmenë në emnat. Jo, s'ka rëndësi. Se aj në këqyrt këtë emision, aj sigurisht do t'i qohën flokët për pjetë, e pret kur t'ja të menë, po zdu me e thonë. Kështu që ato filloj, do me thonë, filloj në të kohë, filloj edhe u distancova për interesë. Ishit në spikam, do me thonë, nga ato momenteve që ishit në spikam të shërbimit. Isha në shërbimit, mirë po. Me epokën paragjyqit, e kremin e futën në burg në të kohë, edhe filloj gjurmimi për ata të cilët mendojnë si e kremi. Edhe në të kohë, prap, fiqa, kjeri, dhe më thonë, i vogës, e ta shëdhia, kjeri një e jona një, shka është fiqa, po, e pashë që u afru, u afer palatit, edhe
prap po I njëjti person, prap po e njëjta mënyrë, I thash mëse zgjat. Mëse zgjat thash ti e din që u më tysh ti. Vi vet. Vi vet. Edhe shkova, shkova. Aty filloi 6 muaj ditë. Një lloj I presionit vazhdueshëm prej punëtorëve të sigurimit shtetëror në atë kohë. Edhe prej tonëve, po edhe fillun me ardhë prej Beogradit. Mm-hmm. Është pak e fështirë të tregoj se qëfar krejt kam përjetu, sepse ka shumë djemë tonë të cilët kanë përjetu edhe më keq. Po, si dhe që tjetë, unë isha një aktor I cili e përqojsha mendimin e autorit dhe publiku. Tjetër dhe tjurë nuk kisha. U qetsu puna. Por ju larguan nga puna. Ma vonë. U qetsu puna, mirë për mrena 2 muje, me qushëm pa të në thonë, mësnej, me shkres, me kërkes të generalit Ljubiqiq, I cili ke vun si kryetar I Republikës Serbisë në atë kohë, filloj prap procesi prej spori. Edhe atë, ka qeni farë Marian Berisha. Sepse, unë me disa shokë, këta shku në shkollën fillore të këto devës, dhe aty, normal, më pritën mirë, ka I gotë, ishë festa shkollës, ka I gotë rakije qume, edhe unë e njësa mas nëj lomë mi bo qështjen patriotizmit, e qështë duhet më organizu, e qështë duhet më bo, kisha pas fol buku shumë. Mirë, po hala pa dalë për e të hytë, kanë ardhë këta të supit edhe qaj Marioni kish pas. Atëherë, dole prej për të hytë, mas ja 2-3 dite prapë mërën, mas 5-6 dite prapë, kanë pas një farë stili ata të qashtu. Mirë, po unë su dorëzosha. Një shabani ka qenë që punojke në shërbim shtetënor, aj e majke procesin, mirë po, që për qëfar do, ata dilëshin, Beogradit ishin, një farë dragoni, një krymë madhë, edhe I tjetër, ka 12 orë, zëtë ke 13 orë, bisedat informative I të ishin ata, edhe në atë kohë, Pa u zavike shabonit e kej, mirja jo, miq maju qëto, qëto maju, maju qëto. Falenderit për ti e falenderit kështu publikisht. Edhe mas I që ndodhi lufta, mas luftës ka arë dhe faljem ka kërku, thash nuk ki nevojti me më kërku falje. Të kërkoj unë të ty falje që të kom mundu, se ti e konë mardhën e punë. E kështu që mu personalisht, nuk e më ka ndiku shumë që tërhishna prej ndjenjes cilën, për cilën njerëzit ishin sakrifiku. Do më thonë, nësë një moment nuk e këmë thonë me kuptu që ka djemë tonë cilët për një kapë në dveshita, për një të shtyna, për një dishka, dorëzohën. Mirë, të ndrojmë pak faqen e bisedës, për shkak se imi mbledhur për të folur më shumë për figurën tuaj si artist, dhe të mos I rikujtojmë ato çështje që nuk janë të mira. Qërë, edhe këto duhet më kujtu ka një. Po, gjithsesi, por... Po, kjo është hera parë që unë I thëmë këto pjesë të jetës imet, cilat kujtaj që nuk jenë shumë me interes për publikun, sa jenë shumë me interes për mu. Gjatë prezentimeve keni pasur rast që keni udhëtuar në për shumë vende të Evropës edhe të botës. Çka kujtoni nga këto udhëtime, posaçërisht në base në shtetin AM, për shkak se në ato vite nuk ka qenë lejuar të udhëtohet kur kemi dashur dhe kur kemi mundur?
fatkesisht ishte një kohë kur unë varke shumë prej shtetit shqiptar, se kur ne mund të shkonim. Kishë raste që nuk ju epshin vizat normal. Mirë po, unë me teatr kom udhëtu jo vetëm në Shqipëri, po kemi udhëtu bashkërisht edhe në ish Jugoslavi, dhe me gjitha çfaqet tona kemi korë buku shumë suksese. Mm-hmm. Nuk e krahasoj nësë një mënyrë knaqësin tonë me vajtjen tonë në Shqipëri, në turne të ndryshme, mm-hmm. me gjitha ato tjera cilit I kemi përjetu në botë, në përbotë, në për Evropë. Po. Po, ne, kërë pikrisht me epokën paragjyqit, mm-hmm. kur patëm udhëtu për Shqipëri, ishim të ftuar që të japim 14 premiera. Për 14 premiera në për 14 qytete qendra. Të ndryshme, po. Për shkak të kërkesës madhe në atë kohë, ne përfundum me 32 çfaqe në Shqipëri. Për çfarë periudhë kohe? Për 18 ditë. 18 ditë. Intensitet i madh? Intensitet i madh. Jepshim çfaqe ka dy çfaqe ndodhte. Edhe të lodhshme, më të thonë drejtën, ishin çfaqe të lodhshme, se ka qenë çfaqe e madhe. Po. I themi ne në teatr. Po, po, po. Po, mirë po vullneti I jonë, ishte baraz me dëshiren e ati populli cili mm-hmm. e përsjelke edhe me cilin në kemi kalu shumë mirë jo vetëm me epokën paraqyqit, mm-hmm. po edhe me disa qfaqit të sera me cilat kemi qenë vazhdimisht aktual të publiku I Shqipëris dhe gjithmonë kemi qenë të dashur për ta. Mm-hmm. Nuk është për mësë mu trajtu çështja pse bashkë gjatë luftës ikëm në Shqipëri e na pritën për mrekulli. Mm-hmm. Unë kujtoj që një pjesë të madhe të vetdijes tyre, një pjesë, mm-hmm. aqë sa në takon, e kemi dhonë para se me ndodhë mm-hmm. lufta në Shqipëri. Keni si lëmë për shtypje të mirë. Mm-hmm. Edhe mu më ka ragjat asaj kohë me naj me disa njerëz cilt I përkujtojshin ato mm-hmm. momente, cilt me shumë dashuri fletëshin për ne, edhe me shumë vullnet në pritën, mm-hmm. me shumë në vullnet në, edhe në përsellën në fund. Mm-hmm. Bim, Në një prej vizitave që keni pasur në Shqipëri, posaçërisht në Tiranë, ju kaftuar personalisht ish kryeministri I atëhershëm Emet Shehu. Si u bë që ju ftoi juve dhe jo të tjerët? Nuk e di, as së të kësaj dite, me thënë drejtën, nuk e di se pse bashmu. Viti 1974 ishte vit I 25 vjetorit të Teatrit Kombëtar Tiranës. Ne uftum edhe pse unë personalisht e kisha mundësin që të shkojnë Shqipëri kur do që unë këmë dashtë, kur do që unë këmë dashtë. Edhe si t'il shën kufi, ma epshin një farë kartoni, I kanë pas një tri fletë. Që mund të levizesh? Po, që mund të levizi. Ajë, së shkum në teatr, u kryoj manifestimi, dolem shkum për darkë në mëngjes, po vjen një agroni. Mm-hmm. Ta shumë nuk e di se si e ka pas emnin. Po, agroni e thritëshim. Mm-hmm. Po. Se edhe ata I ndryshin emnat. Po edhe ai ishte... Varsisht nga situata. Po, sigurisht, normal. Shteti fundit ka nevojë edhe për tillë. Po. Po më thëtë, shokuja jo. Më qaj për gjumit. Shokuja jo. Në pret një figurë për cilin unë nuk mund të tregoj se kush është. Mm-hmm. Ka shprej dëshirën të ndrej dy fjallë me ty. Më thonë drejten pak se një ma vetën mirë. Tash, shka ndodhe kjo, bëllën në Kosovë. Atje edhe këto, po. Ne, së shumë, erdë pezej se kënë pas dhe makina, erdë në morën, në shkumë, aty ajë, najti jashtë ajë djali, kjo agroni.
ndër, po më thot ai që ishte ndër, tha, ju lutem mirë se keni ardhur atë kryeministri pi hap, pa që atë mora veshunë që ke ardhur kryeministri. Ke kryeministri. E më kujtohen do dyrë shumë të mëdha, gjata, një ndërtesë atje, s'tia s'ka ju më shku, sëtë nuk e di ka, më kanë që. Edhe po hi, shku më atë dulej, i shku në Mehmet Shehi. Ajde Maj Gjakov, tha, ku je Maj Gjakov, tha, une momentalisht jem në Shqipëri. Kujtoj, tha, shë jem. Tha, Shqipëri, tha, dhe ta kemi gjithandej, që do fjallë. Ullu, kafet. Edhe filloj me më të regu se që kur ka qenë mas luftës këtu, është qeth të gjarra aty, edhe gjitha furrat kanë pjek buk për brigadën tonë. Është ka qenë e brigada famshme që ka kalu ka Gjakove, ka ndaj 4-5 ditë në Gjakove, kanë kalu, kanë shku derin në sa di ju derin Kroaci atje. Edhe fillaj e qashtu, në qëtë pikpamje ish biseda. Tu më falenderu mu si përfaqësues i Gjakovës të sotshme, të më thonë të atëhershme, edhe të thonë fjalët më të mira për popullin e Gjakovës. Mirë po, me njëherë, aj të folë mu mërdhën fotografi më patën të regu dajtë e mi, që të kanë qenë të poku shumë të maltretum për të njëti sistem, edhe ma patën të regu një rast kur kë ka shku në fur vetë personalisht me me të shejë edhe ka, e ka kalë njërin, e ka shtinë fur. Edhe vishin dy figura njëti në kohë, një figurë e amel e mirë, një figurë ajedin, qëfarë. Po e them këte për një arsye. Populli bukur shumë kujtej që ka vujt në Shqipëri. Po që të merret një heroj të në, që të merret një kryeministër, me një tavë për Bajrama kanë shtije, se kanë shtije, kush e ka shtije, në furë, e me ra ajo tavë, e mi urdhnua ta dhe vetë mi fut njëri unë në furë mu djegë, ajo më ka bo të që mendëm në ato momente. Edhe kom dalë. Asi kom thonë faleminderit për pritje, zdi pse. Jo për nëjësant, po. Miru pafshim, miru pafshim. Edhe dola. Kjo ka qenë e për cjellun edhe me një moment shumë interesant. Kër erdhe në Gjakov të nesit, mas nesit kom ardhe në Gjakov, e në mramje dolem, si korgje që ka qenë, ishte kërë shefi i DB-s. I sigurimi shtetëror. Edhe për thëtë, ja jo, a erdha? I thosh po, si e kalove, edhe bashkështë, si e suneka, shka për folë, u afrë unë gatë, si e kalove të me meti. Bënë e sapë, lajmi në të kohë ka ardhë edhe këtu për veprimin tamë në Shqipëri. Kështu që unë nuk di mi spjegu, asë nuk di pëse më ka thirë, me meti, asë nuk më tha përësi kur gjo, veç një mua betë që më ka mujt mi më thonë se cili njëri, po si dhe që tjetë, dajte mi prej ati i momenti, nuk i ka ngutë s'kush. Vetëm, që shë më thonë, të mirë që ja kom pa në atë ko, ka qenë që kjo. Mirë, me kalimin e viteve besoj ju kanë fletur, dhe kur keni reflektuar ju kanë fletur rolet. Cili me ndoni se është roli më i dashur për ju, që ju e keni ndjerë më tepër dhe keni arritur si pas ju është të apërqoni më mirë të publiku? Po, Lil, unë në bagajin tim si aktori teatrit është fjala, kam një 118 role. Po, gogja. Edhe fështire kam shumë
kur vjen puna mi nda. Edhe gjithmonë mendoj që janë si fëmijët. E kanë një prind, edhe ai prind bën mëkat në qoftë se e stimulon, në qoftë se ndon njëri për fëmijët. Po si do që tjetë, knaqësia nuk është të secili fëmijë njësoj. Edhe te aktori nuk është knaqësia secili për secilin rol. Secili rol e ka atë knaqësinë vet. Unë për veti epokën para gjyqit, rolin e Abdel Frashërt, ndoshta edhe për shkak të përmbajtjes figurës ti Abdylit, një. Pastaj Monseratin 2. Po. Monserati ka qenë, unë e luisha i skjerdën, Hadiu e luin të Monseratin, edhe ka qenë një qfaqje shumë mirë, shumë. Cilën e patë punu, marëm qenë ndjerë. Pastaj, Ashif Mulliqi, i cili edhe sot e kësaj dite, është një ndër krijuesit më të produktiv në Kosovë. Edhe çfaqjet e tij kanë pasur ndjerin edhe kënaqësinë mi lujt. Unë me Hadiun. Me të njëjta çfaqje kemi shkuar bile edhe në festivalin ndërkombëtar, siç ka qenë festivali i Edinburgut, ku kemi pas shumë sukses. Unë ndëgjova një rrëfimin e edhe të Ashifit, prandaj nuk do ti... Po të përsëriten, e të njëjta histori. Sa zgjatë jeta artistike e një aktori? Për shkak se duhet edhe fuqi fizike për të luajtur në skenë, po dhe në film. Sa zgjatë? Jeta aktorit zgjatë edhe pas vdekjes. Ne kemi rastin e shumë aktorëve tonë cilët e mbulojnë e kanë mbulu me shumë sukses shpirtin mas pari të shikusit, pastaj edhe e kanë mbulu me shumë sukses dramat e bukurat cilët kanë marrë pjesë. Unë mendoj që aktori bile-bile është anomali. Pse aktori me do në pension? Une jam 71 vjeç, gati 72. Edhe për këto vitet mijat, kom lënë një varë bagajit të roleve. Diçka ma të mira, diçka ma ashtu, po kom mjaft. Erdhë puna edhe ma shkëpusin, për shembull, ligji. E shkëput kohën, kur unë prap muj me dhonë. Prap mund me më shfrytëzu edhe regjisorët, edhe publiku, edhe gjithë. Për çto them se aktori nuk është mirë me dalë në pension, edhe sepse aktori jeton edhe pas vdekjes. Interesant. I përmende pak më përpara disa ndodhi në skenë. Mund të kujtoni të rikujtoni dhe të tjera që nuk ju kanë bërë të ndjeni mirë ose keni pasur aksidente kur jeni rrëzuar në base në skenë ose dikush nga kolegët tuaj është rrëzuar ose posë që ka harruar dhe tekstin që farë ka dashur të thotë? Ka dhe zoti si momente gjatë karierës ime nuk kam hasë. Po kam hasë në dishka tjetër. Ishim patëm shku në Rovec me donë qfaqje. Filloj që faqe, rënë i parë, normal, unë ndate për udhëheqësit e komunës. Edhe masja 5 minutave, 10 minutave, u që kryetari komunës e nxurë një paqet me sheqera, edhe filloj mi udhën në të lujtë. Filloj prej karikës parë atje, dhe në kështë, fillon me këshirë, shko ka ndodhë. Ju dhashë që e atë janë njësë në ta kësh, gësh, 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 gësh. Po dhe ta di e dhe ta mshelim që vajën. Ispicientit, ilamis, ilamia më duket ka qenë. Me dhe që vajën. Edhe në moment, prapo të deshka me duër, me marë ato. Edhe mbyllëm, hadithash mësugutëm pak.
Tha jo, mërë ata u gutën, tha. Tja si nisha, tha, ato, qfar që ata kjo. Mm-hmm. Aktorët nisen më shqetsu, tha. Letë mësohën, tha, një. Mm-hmm. Njërit atja, tha, kryetarit komunës, tha, është turp, tha, për ju. Me ordinale, me trupa, mm-hmm. e ju më hongër shëqera. Mm-hmm. Bashështë që, ka qenë i fështirë, hadija, kur ka... Jo, ka qenë profesionist, në fakt, profesioni e doshu. Edhe, kemi shku shumë herë tjera në Rahovec, kur s'ka ndodhë. Mm-hmm. Kur s'ka ndodhë, heq. Mm-hmm. Mu me pas asi gjestë. Po, ata në film një mësurë, filmi e dërën. E dërën, në tërsa teatri, jo, gjithsesi që jo. Mirë, të flasim pakës edhe për teatrët në përgjithsi që po quen të ashtë i teatrët të qyteteve në për qytetet të ndryshme të Kosovës. Besoj keni dëgjuar dhe jeni në rjedha si po funksionojnë për shkak se shumica atyre me vështirësi po ja dalin, me vështirësi financiare, po them. Unë mendoj se ka qenë një patez mjafti i qëllum që janë reaktivizu teatrët në përqytete. Prej teatrit nuk ki asë një humbje. Në qofë se ki teatrit në qytet, ki vetëm fitim. Se fitim në kuptim të asaj që publiku vjen i lodhën prej punve që i ka ditore, edhe lëpë mi pa një qëfaqe me shku mu relaxu. Edhe unë mendoj prapë që edhe më vjen mirë për shembull kur ndëgjoj që janë formuar edhe 7 teatra të tjera nëpër Kosovë. Dikush thotë se Kosova nuk është aq e madhe sa ti përbin gjitha këto. E unë po them që nuk ka të mjaftueshëm teatër, nuk ka të mjaftueshëm drama, nuk ka kur të mjaftueshëm kësa lloj veprimtarie se ajo vetëm shka i bën mirë shpirtit publikut, njerëzve, vetëm shka siel disponim të publikut dhe asgjë tjetër. Tash, është edhe një problem tjetër, që ja kom cek edhe me një rast tjetër. Mos të më idhërohën njerëzët, kur them se pak pëpunohet në kualitet të dramës, pak pëpunohet në kualitet të aktrimit. Nuk jam unë ai cili e vlerësoj aqë shumë, më thonë. Po, njëri duhet me kërku përgjësi edhe prej aktorëve, edhe prej dramaturgëve, edhe prej gjithë atyre cilët punojnë me një farë forme, kontribuojnë për shfaqje. Nuk është mi ju hidhru, sepse puna e aktorit është punë shumë e vështirë. Është punë të jetë e fështirë në momente. Na kemi raste në teatër, kur i ka vdek baba atë ditë në mramje, o ardhe ka lujtë që faqe. Mm-hmm. Në qofë se njeri u e do një relax në këto kohëna, s'po them në kohën e pandemisë, po në këto kohëna, atëherë ardhja në teatër është një ndër shpëtimet që mund t'i ofrohen publikut për te i kalu problemet ditore të cilat se cili kemi, se cili balavaqohemi me to. Mirë po, vjen teatër, harën jetën, edhe si del për teatrit, pra vazhden jeta, mirë po vazhden pak me një farë, sigurisht po them, me një farë ndjenje, shumë më të mirë. Shumë më të mirë. Mm-hmm. Shumë më të mirë. Po zbërthehet shpirti, në teatër zbërthehet shpirti. Nuk e di pse po më krijohet përshtypja se ju ka mbetur peng një rol që keni dashur ta luani në ndonjë periudhë të jetës dhe nuk keni pasur mundësi ta luani, apo nuk të ka mbetur peng asgjë. Jo. Kam ngel peng. Faleminderit që më bënë këtë pyetje se kërkues më ka bërë. Qfaqin e fundit të adiut. Qfaqin e fundit të adiut. Pjata për i druri? Pjata për i druri. Po. Aty deri, një javë për para, kom pas me lujt. Javën e fundit, kur u ndanë rolet, mu se më kishë para gjisori.
Aty më ka met, dëshirë e paplotësume gjatë gjithë karrierës sime, sepse me gjithë atë ishte çfaqja e fundit e atij. Por ndryshe noi me rak tjetër nuk kam karrierë, aq sa kanë pa regjisorët, më kanë angazhu, kurse më kanë pasë, më kanë angazhu, nuk është nëj dishka që duhet më shqetsu aktorin, po këtu ka qenë një moment kaj tjetër. Me gjitha dhe e një figur që keni prezencë në skenë dhe kjo me kalimin e viteve, ju kalim për shtypje njerëzve. Absolutisht, unë falenderimin matë madhen e kom të publiku jonë. Publiku jonë është një mrekulli, saj për këtë teatrit. Ajna ka ushqy me prezencën e vetë, ajna ka bo mi dasht edhe i herë ma tepër këtë profesionin tonë, edhe si tilë është një pjesë e madhe e njerëzve cilët kanë zonë vend të jashtë zakonshëm në shpirtat tonë, jo vetëm të mijat, po i ndëgjoj edhe kolegët e mi, cilët falëndrimet më të mëdha nuk ja bojnë Zotit mas pari, po ja bojnë publikut, e pastaj Zotit. Po, që duhet një aktori loja në skenë kur nuk ka publik, nuk e përcjell publiku. A di që si është, dush mi bo vetën që publikut donë të të vijë dhe të të ndjekë. Po, kur jemi të publiku dhe të këbrezat e ardhshëm, do të ishte mirë nga kjo karige ku je ullur që të japësh një mesazh për të rinj që i kanë nisur hapat e parë të aktrimit dhe baset dhe të ju japësh fuqi pak që të ecin për para? Unë më thënë drejtën gjatë gjithë karierës ime edhe kur kom punu që faqe, gjithmonë kom pas dëshirë të angazhoj tritë dhe pse? Sepse jetë gjatësia shpirt në orë gjindët vetëm në skenë, gjindët vetëm në teatër. Dashuria ndaj njerëzve prapë gjindët në teatër, sepse dashurin ndaj publikut nuk e ndroj me zdi qka. Nuk e ndroj. Trit cilët sot po shkollohen edhe po kryohen për gjithë dit aktore të reja, është një, për mu, është një pasuri e jashtë zakonshme, shpirt në ore e këti populli. Nuk është të thonë gjithë, diplomojnë 30, se dalin 2, cilët nuk meren me këtë zanat, nuk është një tragedi. Ama, duhet të kryu kushtet gjithësësi, shteti jënë t'ju të krejoj kushtet për një pun të mirë, për një pun normale, për një angazhim normal, t'u i stimulu dramaturgët, t'u i stimulu regjisorët, e t'u i stimulu besa edhe aktorët. Sepse, që thatë hadija i madhë, nuk ka teatr për aktorë. E vërtet, shumë e vërtet. Zoti Shehu, të falenderojmë që ishit sonë të mysafir në këtë emision, të dedikuar vetëm arteve, ju të shërojmë shëndet. Falenderit edhe njëherë për këtë ftes. Unë jam juj, juj një tontë, e bom i gi muhabet. Po, me shumë knesi. Po, muhabet me shumë knesi, edhe falim për një institucion shpirt një orë të njerëzve që quhet teatr. Shumë falenderit për fjalë të bukra dhe për gjithë shka. Isha nderuar. Shikues të nderuar, tu po mbyllim bisedën me Zotin Jahja Shehu, aktor. Ju falenderojmë që na ndoqët. Miru po afshim të martën tjetër.